shëndetit të njëtë dashëm. Ja marsimtarja këtore Gorani Rejgjepi, ligjeroj lëndër e matematikës për klasën e gjashtë. Sot për ju, tema është figura geometrike, njësi jam nësimore është shumë e këndeve të tre kanë Rezultatet e të nëzënit për lëndën temën, cakton shumën e këndeve të një tre kanë shetë. Tipi ures është ushtrime, mjetet mësimore janë libri bazë, matematika 6, pri faqe 140, deri për mbledhjet e tyrave matematika 6, fletoria ja lafë si letër, gërshër, kompas e tjerë. Rikujtojnë. Pra e kemi një tre kënsh, A, B, C, me qense, këndi alfa plus alfa prim është 180, beta plus beta prim është 180, gamma plus gamma prim është 180, pra alfa plus alfa prim plus beta plus beta prim plus gamma plus gamma prim është dhe bërabart me 180 plus 180 plus 180 bërabart me 514 shkollë. Atëherë, alfa plus beta plus gamma është 180 shkollë, pra këto e dini pri ure skalume, plus alfa prim, plus beta prim, plus gamma prim, pra janë si këndet të jashtme është 360 shkollë. Gjithësi të kemi 540 shkollë, pra shumë ma e këndeve të brendshme dhe të jashtme janë shumë e këndeve të brendshme të një, tre një të rekonshi është 180 shenjë shkollë, kurse shumë e këndeve të jashme të një të rekonshi është 360 shkollë. Shambulli një, sa so është këndi i tret i të rekonshi, nëse dy këndet të tjera janë nga 45 shkollë. Pra, tani kemi një të rekonshi, si pas regullave të të rekonshi, nëse dy kënde janë kongruente apo të barabarta, themi që edhe brinjët për balë tyre janë të barabarta, kanë gjatësi të barabartë. Dhe kjo është një tre kënsh, barakrahës, bara pra i ka bazën A dhe dy kraht i ka të shënuara me shkronjën e njëtë. Dhe kjo është një veti që në tre kënsh, nëse do një element për sëritët shënuat me shkronjën e njëtë. Zgjidhje. Atere, alfa qenka e barabart me beten dhe e barabart me 45 shkallë, kemi alfa plus alfa plus gamma, pra thash më herët që shënohet me shkronin e njëjt, që mos me përsërit në shkronjatë të ndryshme vlerat e njëta, Atër i kemi 2 alfa plus gama barabart me 180 shkoll, që na bje 2 herë 45 shkoll plus gama barabart me 180 shkall, dhe i kemi 90 shkoll plus gama barabart me 180 shkoll gama në një anë, e në anën tjetër e vendosim 90, pra kur kalon në anën tjetër, kemi minus 90 shkoll, dhe kemi gama barabart 180 shkoll minus 90 shkoll gama në mbetet që është 90 shkoll shembuli 2. Të njësojt këndi gamma i tre kënë së nëse. Alfa barabart me 92 shkollë dhe beta barabart me 57 shkollë. Pra, e kemi të vizatum, këndi 92 shkollë dhe këndi beta që është 57 shkollë. Atëherë, alfa plus beta plus gama 180 shkollë, 92 shkollë plus 57 shkollë plus gama barabort me 180 shkollë, kur i mbledhim këto të dyjat është 149 shkall plus gama plus barabart me 180 shkall. Zbresim anë për anë me minus 149 shkall, pra përdorim vetin aditive, atëre gama është barabart me 180 shkall minus 149 shkall, që gama është barabart me 31 shkall. Shambulli 3. Të njësuet këndi gama i tre kënshit A, B, C, nëse. Alfa është dhe barabat me 62 shkollë e 35 minuta e 23 sekunda dhe këndi beta është 32 shkollë e 22 minuta e 12 sekunda. Gama nuk dihet, pra duhet të gjimë zgjidje. Nëse vizatojmë, vizatimi do të duket kështu. Atere, alfa plus beta plus gama 180 shkollë, pra ku është i kryesorështë, zëvënsojmë alfen dhe beten gama mbetet e pandryshuar, barabart me 180 shkall. Atere, gama barabart 180 shkall minus, pasi që të dyja dalin në anën tjetër i kemi, 62 shkall e 35 minuta e 23 sekunda, plus 32 shkall e 22 minuta e 12 sekunda, gama është barabart me 180 shkall minus. Kur bliden këto të dyjat kemi 35 sekunda, 57 minuta dhe 94 shkall. Që t'i zbresin këto të dyja, ne kemi thonë që 180 e shëndrojmë në 179 79 shkall, marim një shkall, e shëndrojmë në minuta, dhe ju e dini që një shkall me shëndru në minuta është 60 minuta, atere, pri kësaj, 60 minut e marim një minutë dhe e shëndrojmë në sekunda dhe vitojmë 60 sekunda, kurse këtu në angjelin 59 minuta. Uh, Ma ndi e kemi minus 94 shkoll e 57 minuta e 35 sekunda. Kur zbresim, 60 sekunda minus 35 sekunda është 25 sekunda. 59 sek minuta minus 57 minuta është 2 minuta. Dhe 179 minus 94 është 85 shkoll. Shambli 4 nëse këndet e jashme të tre kënshit A, B, C janë alfa prem, 125 shkallër 47 minuta dhe beta është 151 shkallë e 17 minuta, gjej këndet e brendshme të tre kënshit A, B, C. Pra i kemi dy këndet e jashme në vizatim për shifët qartë se këndi, këndet e brendshme nga mungojnë të triat. Pasit që ne e dim alfa plus alfa primë në 180 shkollë, e kemi leta gjejmë këndin e brendshëm, pra këndin alfa. E zëvënsojmë alfa primë, pastaj e vendosim në anën tjetër të barazimit dhe fitojmë alfa barabot në 180 shkollë minus 125 shkollë e 47 minuta, Alfa, barabar, pra prap veprojmë njëjtë, neve na nëvujitë të tani diri të këtë minuta, të atër e kemi 179 shkallë, pra një shkallë shëndruet në minuta, e kemi 60 minuta, minus 125 shkallë e 47 minuta. Kur kryem veprimet? Pra 0 minus 7 është 3, 6, uh, 5, këtu në ngilëm për 6-qitë, 5 minus 4 është 1, që e kemi 30 minuta, dhe e kemi 9 minus 5 është 4, 7 minus 2 është 5, 1 minus 1 është 0, që na e bje alfa është 54 shkoll e 30 minuta. Në mënyrë të njëjtë, veprojmë edhe me këndin beta. Që ta gjem betën, zëvënësu beta primin, me vlerën që e ka, pra është 151 shkoll e 17 minuta, këthejmë në anën tjetër, apo kalojmë në anën tjetër, 150 në që në 17 minuta, beta është të barabart, me 180 që në prapër në minuta, pra e marim një shkallë dhe caktojmë minutat, dhe kryem dhe primin e zbritjes, ashtu që beta është të barabart me 28 shkallë, e 43 minuta. Pra një kemi alfa plus beta plus gamma, është 180 shkallë, zëvënsojmë alfen me 54 shkallë e 13 minuta dhe beten me 28 shkallë e 43 minuta plus gama barabart me 108 shkallë gama barabart me 180 minus këto të dyat i grumbullojmë pasi që duhet të mlidhen këto të dyat dhe i kemi gama barabart prapë shëndrojmë 180 shkallëshin në 179 shkallë e 60 minuta minus këto dyat këtë mlidhen është 82 shkallë e 56 minuta. E kur zbritën këto të dyjat, atër refituen gamën, që është 97 shkoll e 4 minuta. Ka që ishte për sot. Ju fandirit. Suksese!